Jemi rikthyer përsëri bashkë miq, jemi në pjesën e dytë ku do të ndalemi të falë, flasim përsëri për pjesën time të preferuar, kur flasim për të rinë, sigurisht që është kënaqësi dhe gjithmonë është mirë të flasim. Ne jemi një popull që kemi vitalitetin e të rinjve, pavarësisht se ka një tendencë për të rritur pak mosha mesatare, por gjithsesi dominanca është tek të rinjtë. Gjithmonë ka një debat se çfarë bëhet me të rinjtë, sa angazhohen në kuptimin edhe sa ju jepet mundësia të angazhohen dhe të kenë gjithë mundësitë për të thënë fjalën e tyre, edhe atëherë kur ndoshta është edhe kopushimesh, siç jemi tani. Ka mundësi të ndryshme, ka angazhime të ndryshme, të cilat ne do të mundohemi të shohim, të diskutojmë pikërisht me protagonist. Janë tre vajza të reja, të cilat përbëjnë një organizim të rëndësishëm rinor këtu në Tiranë, por jo vetëm. Dhe sigurisht është edhe një aktivitet që synon pikërisht ato që thash, pra, që të rinjt janë protagonistë, pra të rinjt flasin, dhe ky është në thelb motoja e gjithë atyre që janë në themel të organizimit të këtyre vajzave, shumë të rinjve të tjerë që janë pas. Sonila Xhemali, mirë se erdhe, faleminderit. Arbia Braçe, mirë se erdhe, gjithashtu. Dhe Angela Bruçi, mirë se erdhe, faleminderit. Ka mundësi, tani, sigurisht, shkolla, kush ka pasur provimet e fundit, besoj se i ka mbaruar, po tani është ajo pikpyetja e madhe, çfarë të bëjmë, vetëm pushime, apo të rinjt kanë mundësi që gjatë kohës kur nuk i thret auditori, të kenë mundësi ta thonë fjalën e tyre, edhe në përmjet aktiviteteve të ndryshme. Duke qenë se shkolla bëhet me shumë sakrifica nga shumë fëmijë, duke ndihmuar edhe prindrit e tyre, jo të gjithë shkojnë dhe bëjnë pushime, siç shkojnë ata që janë pjesa elitare. Shumica prej tyre zgjedhin që të jetojnë në Tiranë dhe të vazhdojnë të punojnë këtu dhe mos të shkojnë në vendet e tyre në përrethe, sepse siç e dimë në përrethe paga është gjithmonë më e ulët se sa pagohet në Tiranë. Nëse themi në një rreth kudo që të jetë i vogël, sigurisht mundësitë e mundësimit janë më të vogla. Në Tiranë janë edhe për shkak të angazhimit që gjithë vitit në shkollë kanë mundësi më shumë të gjejnë hapësira për punë. Po. Kur të thonë për shembull që ti nuk një njeri në Tiranë, tashmë kur bën 3 vjet apo 5 vjet në Tiranë, një më shumë në Tiranë se sa një andej nga ke ardhur nga rreth. Padyshim. Por gjithsesi këto vëre kohët e fundit që shumica jetojnë këtu në Tiranë dhe vazhdojnë të punojnë këtu pa u larguar në rrethet e tyre. Tani të përballesh me tregun e punës është e vështirë, sapo futesh nuk e gjen veten direkt në profesionin tënd, sidomos për ne që sapo kemi mbaruar. Por gjithsesi ka shumë forma alternative nëpërmjet të cilave njeriu mund të mësoj para se të arrijë tek tregu i punës. Mund të bëj kurse të ndryshme për profesionin e tij, mund të shkojë në për trajnime të ndryshme që të jetë gati për të arritur aty ku ai do. Ka forma alternative edhe për të punuar, mund të punosh në call center, mund të punosh kamarier, mund të punosh diku tjetër ku mund të... Qështë, për gjatë verës janë alternative mirë, me thonë drejtë, nuk është është alternative... Arbia? Unë do thoja që gjithë në fakt i kanë qefë bënë pushime, mirë po, jo gjithë i ka mundësi dhe kjo djetë, kapitalizmi i ka regullat të veta... Jo gjithë shkuma partë, jo të kemi mundësi se jo gjithë i ka mundësi për shkuma partë... Kjo këto kote fundit, po... Mirë, po them, mora si shembul se e qmendurive verore, pra se ne mendojmë sezonin e verës, po shumë të rinje mendojmë si një mundësi për të angazhuar, një mundësi për të sjellë diçka të mirë për veten e tyre, jo thjesht. Ideja është që një fakt mjaft interesant për të rinjt, i cili ka 2 vjet që lançohet nga Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Rinis, është programi kombëtar i praktikave të punës, që zakonisht lançohet thirrja në fillim të qershorit, vazhdon rreth 2 javë dhe studentët nga 20 deri në 26 vjeç aplikojnë për të bërë praktikën në administratën shtetërore dhe në bazë të kualifikimeve të tyre, në bazë të asaj çfarë kanë aplikuar, ata do përzgjidhen në administratën shtetërore të ndryshme. Programi i praktikave kombëtare të punës gjatë 3 muaj, duke filluar nga Korriku deri në shtator, dhe është pa pagesë nga të dyja krahët, do të thotë që studentët nuk do paguajnë për të përfshirë në program brenda një institucioni, por edhe institucioni nuk është se do i paguajë studentët për punën që ata do të bëjnë. Kjo është një mënyrë për të angazhuar, që mos e çosh dëm pa të ko pushimesh në të sa. Absolutisht po, kjo do të quhet përvojë pune në bazë të rekrutimeve të administratës shtetërore dhe të certifikatës dhe vërtetimit që do marrësh në fund, programi i praktikave kombëtare të punës do të quhet përvojë pune që është prej 3 muajsh. Gjithashtu, nga mira studentë dhe aplikantë që do të përfshihen
në programin kombëtar, në fund, në bazë të vlerësimit të performancës së tyre në punë, do të zgjidhen disa qindra aplikantë që do të jenë në kontratë të përkohshme për të punësuar në administratën shtetërore. Dhe kjo është një plus. Është ide mjaft e mirë. Nesër, në kuptimin e kanë në CV e ke një plus. Patjetër, nëse jep një performancë mjaft e mirë, mjaft e realizuar, do thotë që do përzgjidhesh nga administrata shtetërore në bazë të rekrutimeve që ajo do të bëjë në të ardhmen. Nuk e di në kohët e sotme, në kohën time ka qenë shumë e vështirë të gjejë mundësi për të praktikuar, jo vetëm në institucione shtetërore, se nuk jo të gjithë do shkojnë në administratë për të praktikuar. Absolutisht. Po në kohën tonë, në atë që studionim, do ishte shumë e vështirë të praktikosh. Kjo është gjë e mirë. Dhe vera, Angela, nuk e di, është mundësia e artë për ta zgjeruar pak. Jo vetëm shkollë dhe kush punon edhe mbas dite, se ka edhe ata që shkojnë shkollë dhe punojnë mbas dite. Vera është vetëm thjesht një lehtësim pak nga shkolla për shumë njerëz. Vetëm fakti se 10.000 të rinj janë të punësuar në call center tregon që të rinj jo vetëm shkollojnë, por edhe përpiqen të nxjerrin të ardhurat e tyre në mënyra të ardhurat e tyre në mënyra të ndryshme. Sigurisht që vera është një mundësi e artë jo vetëm për të shlodhur, për të rikarikuar bateritë për të filluar përsëri në shtator dhe tetor shkollën ose punën, por është një mundësi shumë e mirë për të fituar kohë dhe për të trajnuar dhe për të qenë më i gatshëm për të nisur vitin shkollor ose punën e re. Unë aktualisht pres të mbaroj disa aplikime dhe të shkoj në Holland për të vazhduar planin tim të biznesit. Si pasoj një plani biznesi që unë kam kryuar, tani kam mundësi të trajnojmë jashtë Shqipërisë dhe kur të kthehem në tetor, kam mundësi që unë të vazhdoj shkollën dhe më pas të hap biznesin tim në Shqipëri. Kanë mundësi shumë të tjerë të rinj që janë në shkollë dhe që gjatë kohës verës dhe këtu shkojnë jashtë në mënyrë që ta arrisin pak më shumë performancën e tyre, edhe të praktikimit, por edhe të mësimit. Këtu qëndron klasifikimi. Ne duhet të klasifikojmë të rinj të arsimuar, të rinj të paarsimuar, të rinj në zonat rurale, të rinj në zonat urbane. Sigurisht që gjitha këto ofrojnë dhe mundësitë e tyre. Nuk ka asnjë lidhje me mundësinë ekonomike pjesa e aplikimit për të shkuar jashtë. Ka të bëjë shumë aftësia jote për të aplikuar, nëse ti ke një plan biznesi i cili është i aftë dhe në përputhje me rregullat e tregut global dhe kombëtar, dhe sigurisht që mund ta fitosh këtë aftësi. Por normalisht pastaj edhe vëmendja i vendoset individëve të cilët jetojnë nëpër fshatra, të cilët do të kthehen kur mbaron shkolla dhe pastaj çfarë ndodh me ata. Aty është mundësia. Po këtu kemi problemin se shumë pak mendojnë të kthehen, ëh, nëse e shohim kështu. Është pamundësia. Unë njoh shumë të rinj, shumë miq, të cilët kthehen në ver, sepse nuk kanë ku qëndrojnë, nuk kanë se ta paguajnë qiran, nuk kanë justifikimin për ta. Pra, ne duhet ajo shkëta punë që po flisnim se okay, mund të ketë edhe plot alternativa të tjera, ëh, që mund të, po puna është sa përballohen dot financiarisht, ky është problemi. Ëh, vetëm punë, nuk ka alternativë tjetër verës? Ka shumë alternativa tjetër verës. Unë do përmendja, në fakt është bërë shumë mainstream këto vitet e fundit. Edhe praktikën, e lëmë edhe praktikën që tamë. Jo, kjo u konsolidua. Një mundësi mjaft e mirë janë kampet që bëjnë kampet e argëtimit që organizojnë forumet rinore të partive politike. Si që është për shumë Freshi, që është forumi rinori Partisë Socialiste, është LRI-a i LSI-së edhe nuk di të flas nëse ka FRPD-ja i Partisë Demokratike apo jo. Nuk kam. Ka pasur tani nuk e di, nëse po ka pasur organizime të ngjashme dhërmi Jali keni këto. Në Jali, konkurrencë. Më shumë në Jali. Organizohet një kamp me mira të rinj, le të themi, dhe gjithçka, pothuajse gjithçka mundsohet nga partia. Fjetja, ushqimi, argëtimi, por gjithashtu. Kjo do të thotë që aty janë të rinj të angazhuar apo janë të rinj të angazhuar, janë anëtarët e forumeve rinore. A dhe ata që kanë më shumë dëshirë për të bërë pjesë e këtyre kampeve, të argëtojnë më tepër, apo të kalojnë thjesht një javë apo dy javë në për shoqërinë, të krijojnë kontakte të reja, të familiarizohen me ata që si njohin, dhe tjerë dy javë në këto ditë nxehta të verës do ishte një super mundësi për të rinjt, për t'i shpenzuar në mënyrë më të thjeshtë për të pushuar, apo për të shkëmbyer edhe eksperjenca interesante që kanë bën edhe me politikën, pse jo, ëh, se me absolutisht, sepse në këto kampet e partive politike përfshihen edhe disa si tip leksionesh që të rinjt marrin nga mentor politik, nga një deputet, nga një ministër apo nga dikur zyrtar i lartë. Pra, njerëz që kanë diçka për të transmetuar. Është ndërthurja e argëtimit me informacionin, me dijen dhe që do ishte një mundësi fantastike për të shpenzuar dy javë të rinë në këto kampet politike. Gjithsesi, Arbja përmendi veç pjesën e antarësimit në forumet politike, dhe, por gjithsesi ka kampe që janë të organizuara nga organizata jo qeveritare, jo fitimtruese. Këtë po flasë, pra, për eksperienca
edhe politike, shumë mirë, absolutisht. Jo, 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 absolutisht. E para edhe është mundësi e mirë, patyshim, po siç thotë edhe Sonila, unë mendoj se ka shumë që nuk kanë lidhje me pjesën politike, por kanë lidhje me mjedisin, kanë lidhje me pjesën sociale, me fëmijët, me edukimin dhe organizohen, kam parë edhe në Tiranë tek në faqe të ndryshme që organizojnë këto kampe prej një javësh ose 10 ditësh. Kjo është me zakonshmi më normalja. Po jo vetëm të zgjedhësh të jetosh këtu në Tiranë për ato 3 muaj vere, mund të zgjedhësh dhe të shkosh në një vend jashtë shtetit, për shembull me që kam parë tek faqja e ESEK Erasmus Plus. Këto janë organizata të cilat ofrojnë për 6 deri në 8 javë një kamping veror në një qytet shtet që e zgjedhim ne vetë. ISEK-u kanë 126 vende në të cilat shtrihet, kështu që ke shumë mundësi aty të futesh, të aplikosh, të gjesh një program në të cilin gjen veten dhe të shkosh. A janë një mundësi e mirë, Angela, shkollat verore, duke pas parasysh se, okej, shumë ndoshta mund ta mendojnë, po unë shkoll jam, tani të shkoj prapë në shkoll, të shijoj këto 2 muaj, se 3 muaj i ka dalë lëmi, se në fakt nuk janë tamam, një muaj e gjysëm i bie tjenë. Nëse i përmbledh të gjitha. Në lidhje me aplikimet. Po sigurisht që ja vlen, i ka mbetur emri shkollë verore se vetëm... Mi pa, po, vetëm shu i ka mbetur shkollë. Sigurisht që përveç trajnimit, por edhe mënyrat e tjera të trajnimit që janë tepër të ndryshme dhe kreative, ne mund të krijojmë njohje të reja me njerëz nga vende të ndryshme të botës, mund të krijojmë lidhje në lidhje me projekte të reja, kështu që është një mundësi tepër e mirë, është kërkuar madje. Një i ri nëse ka mundësinë të ketë disa para dhe të shpenzoj duke bërë pushime në jalë, dhe të ishte më mirë të bënte një shkollë verore jashtë, do njihte më shumë njerëz, do zhvillonte veten e tij, do krijonte një imazh më të plot për veten e tij dhe në të ardhmen do t'i duaj. Mirë, po vendosem pak po bëm avokat i djallit, pak e po them që po mirë, dakord, po gjithë të mundësi, po pse, s'pas kam drejt të festoj unë edhe të harroj paktën për një muaj kohë, domethënë pse duhet vrapojmë pas tyre mundësive që sapo i diskutuam, a? Qofshin këto edhe për edukim, vazhdim edukimi. Pse mos vraposh mbas mundësive nëse ato t'jepen dhe nëse ti e dëshiron për ti diçka? Dakord jam, po do thot dikush, po unë tani kam mundësi të të shijoj, pak jetën, jam i ri, kam dëshirë për të arkëtuar, tje e tjerë, do kem kohë të punoj, do kem kohë të edhe qoftë edhe të studioj, jo? Po e bëjmë pak shumë praktike. Si pas me dinitim, e gjitha lidhet me ambicjen e individit, çfarë ne duam për jetën tonë. Nëse unë duan e të nesërmen, të diplomam dhe të zi një punë se gjithë të tjerët, oke, unë ja këshiloj, shkoni bëni pushimet, qetësoni, relaksoni, se kjo ka nuk do vimë. Nëse ju keni një ambicje, doni të kryoni të qka tjetër, doni të sili ndryshim në vendin tuaj, sigurisht që duhet punoni fort. Edhe duhet hish një pak nga dëshira për pushime. Dhe do t'ju siguroja ishe nëse ju dhe të vazhdoni të edukoheshin, kjo do t'ishte relaxi më i mirë. Të jesh edukuar, të kesh një bagazh, të di çfarë flet, të jesh mbrojtur me atë çfarë ke, kjo është relaxi më i madh. Në vend që të ofron një pushim. Gjithsesi, gocat e përjashtuan mundësinë që në këto trajnime të do argëtohesh. Kam vërë sigurisht e ka. Do kam vërë tek Protiku te kryeministria një trajnim prej 4 ditësh dhe nga të gjitha pushimet që un kam bër, ai trajnimi ka qenë më i veçantë se të gjithë. Kam njohur shumë njerëz, kam pasur mundësi që përveç trajnimit të dilnim për kafe, të argëtoheshim jashtë trajnimit, të kishim shumë idera dhe ambienti ku unë isha ishte me të vërtet i përbër nga njerëz shumë inteligent dhe unë kam mësuar shumë gjëra të reja dhe nuk e di, kjo gjë mua më bën të ndihem mirë si person. Ka persona tjerë të cilve ju pëlqen thjesht të shtrihen në plazh dhe janë rehat, këtë nuk e vë në dyshim. Ndërsa unë do thoja që koha e investuar për arsimim për mua nuk është asnjëherë kohë e humbur. Përkundrazi është ajo që ne na iluminon drejt të ardhmes. Okej, na lini pa arsimim, pa informacion, pa dije dhe atë do shikoni se në çersira humba mene dhe ignorancë do të gjytemi, ne si rini që jemi. Jo, absolutisht, kjo është logika e drejtë, po themi që të ndërthuren. Folëm pak, për fakt, në shumicën e rasteve për iniciativa individuale të verës. Po, a ka ende, po themi, alternativat mira të organizimit, përmendëm pak Ministrinë e Mirëqenie Sociale, që është edhe Ministria për rinim, në farë mënyrë, pa që ka detyrimin të zhvilloj politikat rinore. Po institucionet lokale, nuk po themi vetëm Bashkia Tirana, se ne po flasim edhe për të rinj që detyrohen të kthehen në vendin e tyre të origjinës. Dhe sigurisht a gjeni ju si të rinj sot politika mbështetëse për mos shkoj dëm kjo kohë. Qoftë edhe duke shkuar në plazh, edhe në plazh mund të organizohen, mund të ketë
mundësi që gjatë këtyre që janë organizimet politike, siç përmendëm, mund të ketë edhe organizime të tjera nga qendrat rinore, nga zyrat e shërbimit social, ku diun po i marrë me radhë, tani që ta orientojnë pak më mirë rinin. Në backgroundin tim, diçka që ka ngelur në mendjen time që përfaqëson rinin janë edhe qendrat rinore, që po thuaj se janë bërë në qytetet më urbane të Shqipërisë, siç është Tirana, Korça, nuk di Vlora, Elbasani, Fieri dhe të tjera, dhe të cilat japin mundësi shumë mirë për të angazhuar të rinjt. Her pas here, qendrat rinore krijojnë aktivitete të ndryshme me iniciues të rinjt, absolutisht po, të cilat përfshijnë të rinjt lokal që jetojnë aty, madje edhe studentët që kthehen nga Tirana apo nga shkolla që janë nëpër qytetet e tyre. Dikur ishte verës, fillonte gjallëroi jeta kur ktheheshin studentët, absolutisht po. Kështu që mund të jetë ende, nuk e dim se ne nuk ndoshta nuk e shohim këtë moment. Ndoshta. Por që gjatë verës organizimet që bëjnë qendrat rinore nëpër qytete të ndryshme japin një mundësi që të përfshijnë shumë të rinj dhe mos rinë atë kulmin e dembelizmit, pasi janë shkuputur nga gjithçka dhe thjesht rinë në shtëpi, dalin për kafe, shikojnë televizor, filma dervon. Që aktivitetet përfshirëse të qendrave rinore janë një mundësi mjaft e mirë për të rinjt. Dhe jo vetëm e qendrave rinore, por edhe aktivitetet që organizohen nga agjenci turistike me aq sa kam vënë re, ku organizohen një autobuz ose dy autobuza për 3-4-5 ditë. Fakt, janë krijuar grupe shumë interesante turistike, po themi agjencisht turistike, po që në fokus kanë pikërisht grumbullimin dhe organizimin dhe socializimin e trinjve dhe kjo është gjë shumë e mirë, sinjal shumë i mirë. Për shembull tek faqja Discover Albania kam parë shumë herë prej diferenca prej 3-4 ditësh fillojnë të organizohen udhëtime për nëpër Shqipëri. Po edhe organizata jo fitim prurëse e kovolis, e bicikletave, ka filluar shumë aktive këto ko, ku edhe aty thonë që e ja dhe ti me ne me bicikletë, shkojmë tek shpela për lumbasit, apo tek e pirodonit, apo diku tjetër. Shumë argëtuese. Janë do me thonë këto organizatat ose shoqatat Hash and Hiking Albania, që përfshim te për aktivitetet. Më falë, por nuk doja të lija pa përmëndur edhe një nismë të leadershipit të trimve Tiranës, që si vjetë quhet Akademia e Liderave të Rinj, është si një bazë universiteti, le të themi, i cili do zgjasi për një muaj ose dy, nuk është vendosur ende, ka pasur qindra të rinj që kanë aplikuar për të bërë pjesë e Akademisë e Liderave të Rinj, të organizuar nga CRC-ja dhe LRT-ja, dhe në verë, këtë verë, do më thë nuk e dim kur nisin akoma për zgjedhjet apo rekrutimet, do të ishte një mundësi mjaft e mirë për të rinj që të angazhoheshin. Është falas, absolutisht, dhe në fund të trajnimit, ose universitetit, ose kursit përgatitor, si të quhet të posaçëm, do të merret një diplomë. Dhe kjo është një mundësi mjaft e mirë për pasuruar CV-n dhe backgroundin tënd personal. Nuk doja ta lija pa përmendur këtë fakt. Shkolla vet, universitetet, Sonila ka mbaruar, besoj, edhe ti Arbia ke mbaruar, edhe masterin. Kurse, jam procesi i sipër. Shkolla ofron mundësi që gjatë verës mos shkputet, sepse ne mendojmë ndoshta shkollën si një moment ku, po e themi, 15 korriku, i shkputim marrëdhënjet dhe takohemi. Ka mundësi shkolla, jep mundësi pra që të vazhdoj kush ka dëshirë, se mund të ketë, si që thamë, ka shumë të rinjë që duan të angazhojnë, vazhdojnë të angazhojnë. Shkolla, e jep këtë si mundësi? Atëherë, unë personalisht që studioj në Universitetin Evropian të Tiranës, jep një mundësi për një shkollë verore, si të quhet, që është pjesë gërshetimi e studentëve aktual, me studentët ose maturantët që dëshirojnë të regjistrojnë në UET. Dhe gërshetimi i këtyre të dyave, duke marrë praktike, duke marrë informacione, leksione, duke bërë si tip test është vogla, për gjithashtu duke përfshirë edhe argëtimin, është një mundësi mjaft e mirë, e cila gjatë 2 apo 3 javë, nuk jam shumë e sigurt, ofron mundësi dhe në verë. Në fakt, 2-3 javë, gati gjysma është, kështu që mirë është, nuk është keqë. është goxha mirë, sepse tani edhe stafi duhet bëj pushime si çdo njeri tjetër. Padyshim, edhe ata kanë nevojë për pak energji. Por që është mundësi mjaft e mirë edhe kjo. Nga kjo duhet të marrin shembull universitetet tona shtetërore, sepse ne në shtet jemi mësuar që mbarojmë shkollën, sezonin, hedhim çantën në një vend dhe pastaj kur vjen shtator. Kur vjen e gjeni afshin florin edhe një herë. Kemi qenë gjithmonë në qendër vëmendjes për këtë pjesë. Pikërisht aty të fokusohesha tek thirrja drejt universiteteve publike, të cilat sigurisht që duhet punojnë më fort në lidhje me angazhimin e të rinjve gjatë sezonit veror. Pse duhet ikesh në Holland, thaj apo jo? Po. Pse duhet ikesh në Holland, të ndjekësh pak a shumë të njëjtën gjë që është në fokusin tënd të studimit, kur mund të ishte fort mirë këtu, ha? Ne duhet mendojmë që ti ndërtojmë gjërat këtu, jo të mendojmë që ti ndërtojmë dikujt tjetër, pra, për të rinj, po
gjithë beteja është për të rinjë në këtë vëndëse. Gjithashtu, Universitetet e Tiranës, me sa kam parë në faqen e të zyrtarë në internet, ka bashkëpunime me Erasmus Plusin, e të cilat të ofronë mundësi po prapë të rinjëve jashtë, pra që të rinjë të ikin jashtë. Pra ndaj fokusi është që të bëjmë gjërat brenda Shqipërisë, të bëjmë të rinjë të duan Shqipërinë, të zhvillohen, dhe sigurisht unë si një administratore sociale e politikave në të nesërmen, ma me intereson terreni im, Shqipëria, sepse unë do bëjmë politikë vërsën e Shqipëri. Nuk do shkosh administratore sociale në Gjermani, jasë në lanë. Shqipëri duhet eksperienca e Shqipërisë për të duhet politikë të Shqipëri. Nuk do lija pa përmëndur, më falë dhe punë vullnetarë, me isha asë nëse përmëndi këtu, punë vullnetarë është... Nuk e kisha arrua, ishte pika fundin, pak të da pritu shumë mirë që e mëzore, dakor. Po se kisha dhe një gjë tjetër që kishte të bënte me këtë manin për t'ikur për të studiuar jashtë. Si mund t'ja ndryshojmë mendjen të rinjve pashkuar tek puna vullnetare? Si mund t'ja ndryshojmë të rinjve që të mosikin në mëzgaboj, në internet e kam lexuar apo në media, faktin që 6.000 maturant kanë aplikuar për t'ikur jashtë si vjetë, për të studiuar jashtë. 6.000 aplikant kanë aplikuar, po... Unë përshof ju të treja keni mbaruar këtu, studioni këtu. Po. Nuk është se ka një dramë madhe të studiosh në Shqipëri, pra këtu duhet ju a themi të rinjve, që këtu mund studiohet fort mirë, dhe sigurisht duke i korrigjuar ato që thamë ne që janë mangësit, mund të ndryshojmë edhe këtë eksod, që është eksodi më i heshtur, po më i keqi i mundshëm. Tani, është pak kjo ideja që studentët shqiptarë janë të zhgënjyer nga arsimimi në Shqipëri dhe nga universitetet në Shqipëri, dhe është ajo ideja tjetër që universitetet jashtë, apo në Perëndim, apo çdo universitet tjetër jashtë Shqipërisë është më i mirë se këtu. Ne duhet të ndryshojmë këtë, mendojmë me çdo kusht. Ne pak me këtë eksperienca dhe me eksperiencat tuaja këtu që po i flasim, mund të ndryshojmë sa do pak mentalitetin. Është më komode ta studiosh këtu dhe mendoj se nuk është se ka një dramë madhe dhe nuk ndryshon një gjë e madhe fort nga nëse i qëndrojmë strikt atij sistemi arsimor që kemi pasur, nuk është se kemi pasur të keq, nuk e di se tani mund të jetë edhe dëmtuar, po të përpiqemi ta rregullojmë. Po kam përshtypjen se shumica po ikin jashtë, jo për arsye se thjesht duan të studiojnë aty. Shumica duan që të vazhdojnë të jetojnë aty, sepse thonë që përmbarojnë një shkolla aty dhe vëndin e punës do e gjej pa tjetër, do ma gjej shkolla një vënd. Ndërsa këtu në Shqipëri nuk e merë shkolla mundim të gjej një vend kur ti mbaron punën. Shkolla nuk e vazhdojnë atë. Nuk e vazhdojnë në sa me studentë. Kjo është një sfit ndaj universiteteve, ndaj qeveri, sigurisht ndaj politikë bërse, ndaj politikë bërseve për ta kthyer besimin tek të rinj. Sepse nëse ti je besim të rinjve, ata mund të kthejnë. Jo, doja të thoja që nuk e di nëse ekziston në ndonjë vend të botës, që çdo i diplomuar duhet të punësohet në administratën shtetërore me një laboratorimit. Jo, absolutisht, jo, jam dakord. Ndoshta kjo ekziston vetëm edhe unë fakte mendoja. Këtë koncept e kemi në Shqipëri, ne mendojmë se po mohove në shkollë, pa tjetër do t'jesh drejtor diku. Në administratë dhe këtë tjetër. Në administratë. Në asë një agjensi private, në asë një biznes privat, për duhet të punësohesh të administratën shtetërore. Në Hollandë, për shumbull, për marë shumbullin konkret, asë nuk mendohet dhe nuk kesi t'ja u shpjegosh atyre që shiko, unë u diplomova, u specializova në X-Deg që kisha dëshirë, dhe tani duhet të punësojmë, unë qënë cika, duhet të ma gjej shteti punën, sa unë kam baruar aty në këtë profesion dhe duhet më punësi në këtë profesion, direkt sa po kam baruar, apo edhe pasi të bëj stajin, është diçka tjetër, që janë edhe të rinjë që meret me forumet politike, dhe thonë që kemi kaq vite ose kaq kohë të angazhuar, se tani duhet na punësoj partia. Është absolutisht jashtë logjikës, kjo funksionon vetëm Shqipëri, dhe atyre holandezve apo tjeve nuk kesi ja u shpjegohë. Dhe kjo është problemi. E, kjo është ideja, po... Jo, jo, them për shumë të rinjë... Në forumet politike... Nuk po them për ju këtu, as për kërkën tjetër që njofë. Po po them, për gjithësi, krijohet ideja që po u angazhove, e ketë garantu me shkollën e maronë. Rehat, Shqipëri e kështon kjo. Po pajmë, Shqipëri, pajmë, Shqipëri po flasë me. Atyre ashtë nuk mund që asua që jam e angazhuar... Se din fare se kush është forumi rinori partijës politike. Si tja u shpjegojmë në atyre që ekziston një gjë në Shqipëri, që quhet ky forum rinor, për shembull, dhe unë jam e angazhuar këtu dhe mbarova studimet, erdhi në pushtet, duhet më fusi mua në punë. S'ke si ja është pegun se ata nuk e kuptojnë. Të mentalitet duhet ndryshojmë, Armi. Jo për gjë. Po nuk është puna veç të mentaliteti, po është puna dhe të ekonomia e dobët që ne kemi. Këtu në qofë se futesh në një forum politik, këtu futesh gjithmonë me interesi se du t'i gjej punë. Qofë se futesh në shkollë, futesh gjithmonë me idenë që do gjesh punë edhe nga shkolla që po bënë. Nuk futesh sepse ke qejf shkollën, futesh sepse detyron. Kjo loj shkolle ofron më shumë mundësi punësimi, pra kjo është
Në fakt, kjo është pak më logjike se ajo e politikës. Kthehemi te puna vullnetare, besoni se të rinjtë shqiptar janë të gatshëm ta përqafojnë punën vullnetare gjatë verës, duke menduar se sakrifikojnë argëtimin, pra pushimet, dhe nuk marrin asgjë për lodhjen që mund marrin, po e marrin si shembullin më ekstrem. Puna vullnetare, unë kam shumë për të folur për punën vullnetare, personalisht jam angazhuar që 14 vjeç në punë vullnetare. Tani duke ndjekur hapat e hapat. Pas kështë ke ligjin që 14 vjeç nuk lejohet punosh. Po, jo zyrtarisht, po jam e dëshirë. Do me thënë kam 9 apo 8 vite tjetës time që punoj, dhe vazhdoj të punoj dhe do punoj vullnetarisht në organizatat të ndryshme apo në forume politike të ndryshme, dhe kjo çdo gjë në bazë të pasionit që ke për diçka, dhe në bazë të prestigjit, vlerave dhe backgroundit informacionit që do të marrësh, dijeve të posaçme, si të thuash, aftëson veten tënde, krijon kontakte me njerëz të tjerë dhe familiarizohesh me persona të tjerë që ty të duel apo do të duel në një të ardhme. Puna vullnetare dihet që nuk është e pëlqehet nga gjithë, në fakt për mos thënë që nuk pëlqehet fare. Sidomos në Shqipëri të ne, mendoj se koncepti i punës vullnetare do thotë thjesht shfrytëzim. Ti e bën diçka dhe X kompani apo organizata apo person ti po shfrytëzon në mënyrën më të mirë të mundshme. Puna vullnetare mund të jetë individuale, njëri i mund të bëjë punë vullnetare, sepse ashtu e ndjen, nuk ka rëndësi të rekrutohet domosdoshmërisht nga një institucion. Vetë ofrohet domethënë. Mund të ndihmoj komshiun që është një çift që ka nevojë, një çift e moshuar. Moshuar që nuk ka mundësi, ti mund të ofrosh tani mosh. Nuk e çut punë vullnetare, absolutisht. Në çdo shtet botës ekziston puna vullnetare, por në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara pak më shumë. Vetë presidenti Obama ka punuar edhe ai në fakt që 14 vjeç në punë vullnetare derisa është bërë president. Dhe thotë që puna vullnetare mua më ka sjell këtu ku jam. 14 vjeç Obama, 14 vjeç. Mund të kesh fatin e Obamës. Nuk do ishte ide e keq. Çao, çao. Mirë, vajza, unë ju falenderoj shumë, u bo shumë e këndshme biseda dhe shpresojmë që ndikoj sa do pak në mentalitetin që kanë të rinjtë që vjen ta shohin edhe si mundësi, jo, pa, ti ndërthurin, nuk po them, ti lënë më njërë në argëtimet e pushimet edhe vetëm punojnë, po ti ndërthurin, ka alternativa, nuk është keq dhe mbi gjitha të ndryshojmë atë mentalitetin për shkollën Shqipëri. Nuk është e keq shkolla. Është gjithmonë kënaqësi të jesh studion tënde. Faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën dhe shpresoj të shihemi së shpejti. Faleminderit. Faleminderit shumë Sonila Arbia dhe Angela. Faleminderit shumë. Pas pak do të jemi në pjesën e fundit. Mos u largoni, qëndroni me ne.